Në Galerinë e Arteve në Kaçanik mbrëm u mbledhën shumë artistë profesional, por jo më kot. Mbrëm u hap ekspozita me punime nga kolonia artistike, ideja për të cilën nisi që nga takimet rutinore të artistëve mes vete. Kjo ekspozitë është organizuar në shenjë respekti për ngjarjet historike që kanë ndodhur në Kaçanik, si dhe për të festuar ditën e çlirimit. Kuratori Haki Gjakli ka treguar se në këtë ekspozit punimet janë të lira pa motive të caktuara që u krijuan aty për aty nga artistët. Kjo hapje ekspozitës ka një qëllim caktuar për shkak të manifestimit të shtirimit Kosovës, 25 vjetore të shtirimit Kosovës, dhe gjithere këna pas për një mendje të bisedën që ma pak ka aktivitetet të artit në Kaçanik dhe duke falendruve mikpritjes që në është bërë nga deputeti Reqisa në Strash dhe ne një grupë piktorës, këmë qenë mësafirët e ti dhe nga mikpritja dhe njëherë të themë, nga entuziasmi, nga biseda, nga ngrosia, nga ambienti i mrekullueshëm i Strashës, kemi arë drejt e grumbullimi disa pikturave, si koloni artistike, të cilën e kemi po të arsyeshme gjatë bisedën me të gjithë, që të jetë një ekspozit dhe ajo për shak që i takon Strazha Komunës e Kaçanikut edhe pak ka aktivitete të artit në Kaçanik në mine pikturës i do mësë e kemë vendosë që kjo ekspozit të hapët sot në Kaçanik. Kriju si asë njëhe gati se dhe që ka do me paracit, po përceptu si e cakton dëshirën, pëlqimin e veprës. Dhe këtu kanë qenë gjitha spontane, e entuziaste, e humorit, e mikpritjes, e gazmendit. Gjitha këtu elemente ka qenë të cilat i kanë nxitë krijuesit me bënë mënyrën e vetë, se cili parasysh se këtu është një grup i piktore shumë profesional, me traditë profesionale të artit, profesor në për fakultete, mandej në shkollat mesme, në fund, ata të gjithë kanë shprehë dëshirën e momentit të asaj dite, asaj mrekullie që është përjetue në vendin e krijimit. Deputeti Elmir Reqica ka thënë se kjo koloni është më e veçantë për të cilën presin të bëhet edhe tradicionale. E ka një historik pak më të veçantë, kemë nduar dhe kemë tituluar si koloni e Strazhës, kemë besim të plotë që nga ky vit do të jetë tradicionale dhe të vazhdoj. Ideja ka linë së bashku me gjatë një bisedime profesor Gjaklin, me që ne kemi qëndruar shpesh në Strazhë, edhe pastaj ka rrjedh ideja që profesor Gjaklin me një pjesë të piktorve të vinë dhe të kalojnë një ditë aty dhe të pikturojnë. Dhe kemi bënë dy raste këtë, ato pikturat tash mund të ishin janë këtu të ekspozuara, dhe realisht është një ngjarje shumë e veçantë, është një ngjarje që pak fshatra dhe qytete kanë mundësi ta kenë kushtimisht edhe si ide, po edhe si realizim. Kemi një varg piktorësh akademik që janë të njohur jo vetëm brenda Kosovës, po edhe nëpër masa ndërkombëtare, që kanë realizuar piktura të jashtëzakonshme, kanë fituar edhe çmime gjithashtu shumë të veçanta, dhe për Strazhën, për Kaçanikun, po edhe për të gjithë ne, është një moment shumë i veçantë. Ju do t'i sheni edhe vetë dhe do të bindeni që këtu ka vlera dhe kjo është ajo që ka qytetarët kanë nevojë jashtëzakonisht shumë, sepse liria e çlirimit duhet vi pastaj edhe me shpërthim të veprave të artit, këtë rast pikturës. Musa Prelvukaj ka thënë se Kaçaniku duhet të vlerësohet dhe kolonisi kjo duhet të bëhen edhe më tutje. Kam një nderë veçantë se sot jam në qytetin historik edhe pitoresk dhe shtu në vjeshve, qytetin e Kaçanikut. Një gjithëherë kemi anashkalu qytetin, të shko për Shkup ose për Prishtin, por pat kush ka hynë brenda qytetit. Unë mendoj se dhe këtu në qytet ka për parë diqka. Me lejoni të uroj festën pra ditin e qëllimit të Kaçanikut, ditin e qëllimit të Kosovës, pra falë njerëzve, gozimshëm dhe dishëm, sot e gëzojmë lirin të gjithë dhe kryojmë në lirin. Pas shumë vjetëve, po hapet ekspozita. Pikrisht përndet të këtyne festave, edhe uroj që kjo ekspozit
në të ardhmen të fitoj një rrugtim të gjatë, pra të tradicionale, sepse Kaçaniku me rrethin ka artist, besoj se ka artist, po këto ftohen edhe artist, ashtu si që numroj edhe Hakiu, pra dhe visa e tjera shqiptare, gjë që do të pasuron të jetën kulturore të qytetit Kaçanikut. Ekspozita do të qëndrojë e hapur një javë.